Kam nderin që sot para jush ta paraqes të nominuarin e dytë për pozitin e presidentes e Republikës e Kosovës, zonjën Hatice Hoxha. Duke u bazuar në përvojën e gjatë profesionale dhe angazhimin e dëshmuar publik, propozojnë kandidimin e zonjës Hatice Hoxha për presidentet e Republikës e Kosovës. E lindur me 22 gusht 1961 në Shkup. Zonja Hoxha me profesion ligjëruese në Universitetin e Prishtinës dhe me përvojë si deputete kuvendit të Kosovës në legislaturën e vitit 2001-2004 dhe 2004-2007, nga viti 2013 deri në 2017 ka qenë angazhuar si këshilltare në Kuvendin Komunal të Prishtinës, bashkëthemeluese shoqatës së autizmit, antare e Forumit Kosovar të Aftësisë së Kufizuar dhe tani kryesuese e këtij këshilli. Një figurë me integritet, përgjegjësi dhe përkushtim ndaj interesit publik. Kontributi i saj në periudhat kyçe të ndërtimit të institucioneve të vendit, si dhe angazhimi i vazhdueshëm në shërbim të qytetarëve, e bëjnë atë një kandidate të denjët në këtë detyrë dhe në këtë pozicion shtetëror. Besojmë se leadershipi i saj do të kontribuojë në forcimin e institucioneve demokratike, unitetin qytetar dhe përfaqësimin dinjitës të Republikës së Kosovës brenda dhe jashtë vendit. Ju falenderit.